Një mëngjes diplomatik, shuna pëlqen ta quajmë, sa herë kemi në studion emisionit 7-5 një ambasador të akredituar në Shqipëri, dhe kështu ndodh edhe sot, ku me ne është Christine Moreau, ambasadore e Francës në Shqipëri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bonjour. Faleminderit që pranuat ftesën tonë për të qenë në emisionin 7-5. Merci de m'avoir invité. Je trouve très Juve që më intéressant ftuat, d'être dans votre émission. është shumë interesante të vija sot në këtë emision për të përgjigjur pyetjeve të aktualitetit. Do ta nis direkt me marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Francës. Si do t'i konsideronit në këtë moment marrëdhëniet mes dy vendeve? Les relations sont excellentes. Marrëdhëniet janë të shkëlqyera. C'est normal que je vous dise ça. Është normale që unë të them edhe këtë gjë. C'est vrai qu'elles sont basées sur une très longue Këto marrëdhënie tradition. mbështeten një traditë shumë të gjatë, shumë të vjetër. Kanë qenë gjithmonë të rëndësishme dhe të gjëra në të gjitha fushat. Dhe në muajt e fundit janë intensifikuar në sajt e vizitave të shumta, të vizitave të ministrave shqiptarë, si edhe të presidentit të parlamentit shqiptar në Francë, si edhe shumë programeve të bashkëpunimit të cilat janë filluar me pjesëmarrjen e Francës. Pastaj është edhe një element shumë i rëndësishëm, për cilën besoj jeni në djeni, është vizita e ardhshme e kryeministrit Edi Rama në Tiranë, në Francë, në 11 qershorin e ardhshëm, ku do të takojë presidentin e Republikës. Pikërisht, vizita e zotit Rama në Francë bëhet me një qëllim të caktuar për t'i mbushur mendjen Francës t'i thotë po dhënies së statusit vendit kandidat të Shqipërisë. Ne jemi në prag të një vendimi shumë të rëndësishëm, po cili do jetë qëndrimi i Francës? Do e mbështes Franca Shqipërinë? Këtë ju lutem Alini që mos ju a them sot në mëngjes, sepse nuk dua të parapri këtij takimi kaq të rëndësishëm mes presidentit të Republikës dhe zotit Rama. Për këtë temë ato do të bisedojnë së bashku. Do diskutojmë natyrisht mbi këtë temë, por edhe më gjithësisht në lidhje me marrëdhëniet mes Francës dhe Shqipërisë. Zonja ambasadore, po në këndvështrimin tuaj, i ka realizuar Shqipëria detyrat të shtëpisë për të marrë një përgjigje pozitive? Shqipëria ka bërë përparime të shumta, jo vetëm që për shtatorit ose dhjetorit të vitit të kaluar, por edhe më përpara. Të gjitha këto përpjekje duhet të merren në konsiderat, nuk e di çfarë gjykimi përfundimtar çfarë vendimi përfundimtar do të merret. Kemi Këshillin Evropian të dhjetorit, i cili është një piknisje dhe në bazë të këtij vendimi Këshilli Evropian, vendet të ndryshme, përfaqësuesit të ndryshme të vendeve anëtare, gjithashtu dhe në bazë të raportit të progresit i cili do të publikohet javën e ardhshme në komisioni, do të marrë një vendim. Gjithashtu ne nuk e dim akoma në detaje se si është ky raport. Megjithatë, në këndvështrimin tuaj, sepse do jetë shumë e rëndësishme ajo çfarë edhe ju vetë si ambasadore do të raportoni tek qeveria juaj, e ka luftuar si duhet qeveria shqiptare krimin dhe korrupsionin dhe apo bën sa duhet opozita shqiptare, po luan një rol konstruktiv në çështjen e statusit për dhënë mbështetjen e saj? Cili është këndvështrimi juaj në këtë aspekt? Alors, laissez-moi vous dire que la lutte contre la Ju corruption lutem et la desha lutte të contre nënvizoj se la lufta kundër ce korrupsionit dhe sont kundër des combats krimit qui sont janë très compliqués betejë et très longs, shumë et të je komplikuara, vous shumë të dirai gjata. jamais que Nuk doja les thoja résultats sont kurrë që suffisants. rezultatet janë të mjaftueshme. Ce qui est important, c'est E la rëndësishme direction qui est prise është që të hyet në një drejtim të et caktuar l'obtention déjà de résultats, dhe arritja disa Ce qui est important rezultateve également, thelbësore. c'est que Është gjithashtu e rëndësishme që kjo gjë të jetë e vazhdueshme dhe që askush të mendojë që tani nuk do vazhdoj më kjo luftë, kjo betejë, pavarësisht nga vendimi i Këshillit i Komisionit Evropian, pavarësisht nga vendimi i Këshillit Evropian, kjo është një betejë në të cilën duhet ecë gjithmonë përpara. Është gjithmonë një nga vështirësitë që ka ndesur Shqipëria në rrugën e saj, nuk është i vendi i vetëm që ka ndeshur këtë problem, por është një vështirësi e cila është e qartë edhe që lidhet me Shqipërinë dhe ku duhet një punë e gjatë dhe këmbgulëse.
është gjithashtu shumë e komplikuar, sepse duhet një ndërveprim mes policisë, drejtësisë, bashkëpunimit ndërkombëtar, gjithashtu brenda kufive të Europës së Bashkuar. Pra duhet të shikojmë në vazhdimësi. Ky është një kapitull i cili do të jetë gjithnjëherë më i rëndësishëm sa më shumë që Shqipëria do t'i afrohet Bashkimit Evropian. Dialogu politik është vendosur gjithmonë si një nga pikat më të dobta që i mungon në politikës shqiptare, mosgjetja e konsensusit. Mosgjetja e konsensusit midis majorancës dhe opozitës për çështje të ndjeshme. Së fundi ishte edhe reforma territoriale, një çështje emergjente konsideruar nga qeveria, por edhe nga gjithë aktorët qoftë edhe ndërkombëtar, por që nuk ka gjetur politika konsensus dyja palë të njëra tjetrën. Çfarë duhet të ndryshojë që më në fund këta dy aktorë të bashkëpunojnë për të mirë të vendit? Edhe dje trupi diplomatik, 3 ambasadorë të rëndësishëm të Bashkimit Evropian apeluan sërish që në të mirë të statusit politika duhet lërë lërat e vogla dhe të merret me gjërat e mëdha për të mirë të vendit. Natyrisht unë i bashkohem deklaratës së kolegëve të mi. Statusi është sidoqoftë është diçka shumë e përgjithshme. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian duhet të gjykohen në thelbin e tyre. Është prioriteti i Shqipërisë, gjithë e thonë, në qoftë se ka një temë të cilët të gjithë forcat politike janë dakord, është kjo, integrimi evropian. Pra është pak paradoksale tek shikojmë kampet politike të ke një betejë nga njëherë dhe fizike siç e pam kohët e fundit dhe të shohim që nuk arrin të gjejnë një marrëveshje mbi këto prioritete të vendit. Është vërtet. Unë dënoj përdorimin e forcës e dhunës, është diçka absolutisht e papranueshme në një vend demokratik dhe do doja që të shikoja shumë më tepër dialog mes opozitës dhe shumicës. Dua gjithashtu të kujtoj pse ne diplomatët e huaj bëjmë thirrje për të dialog, nuk e bëjmë për të ndërhyrë në politikën e brendshme shqiptare, e bëjmë sepse mungesa e dialogut sjell shumë pasoja, jo vetëm në planin e cilësisë së demokracisë, por gjithashtu edhe për ritmin e reformave, të cilët duhet ju drejtojnë drejt të Bashkimit Evropian. Edhe në të kaluarën, nuk është diçka re, edhe në të kaluarën, Shqipëria ka humbur shumë kohë, sepse mungon të ky dialog dhe më saktësisht kontradiktat mes partive politike përdoreshin më tepër për të bllokuar njëri tjetrin sesa për të gjetur pika të përbashkëta që do t'i të mundsonin vendit të përparonte. Kultura e pandëshkueshmërisë në Shqipëri ose sistemi i drejtësisë i kalbur janë 2 pika ku gjithë bien dakord se duhet ndryshuar. Këtu duhet lëvizur në këtë drejtim, duhet lëvizur në Shqipëri për të ndryshuar, për të bërë përpara. Po, për këtë duhet vullnet politik i të gjitha palëve. Ju mbështesni lëvizje të tilla në këtë drejtim, pra një reformë të thellë në drejtësi që në fund në Shqipëri mos ketë njerëz që para sistemit, përpara drejtësisë të kenë disnivele, po para drejtësisë të jenë gjithë barabartë. Bien sûr, il faut une réforme approfondie de la justice. Natyrisht duhet një reformë thelluar në drejtësi, në mënyrë që kjo drejtësi të jetë efikase, e shpejtë, gjithashtu duhet që qytetarët të rigjejnë besimin tek drejtësia e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme për qytetarët shqiptar, por gjithashtu edhe për ekonominë, për shembull, sepse është shumë e vështirë për ndërmarrjet shqiptar apo të huaja të zhvillojnë aktivitetet e tyre në këtë vend, nëse nuk ka një vizion të qartë të kuadrit juridik dhe ligjor për mundësinë që të arrijnë deri tek vendimet e gjykatës, pavarësisht janë të japin apo jo nuk japin të drejtë, pra të kemi
kemi një sistem drejtësie të besueshëm dhe këto vendime të zbatohen më vonë. Prandaj edhe është reforma në drejtësisë është një pikë qendrore për procesin e afrimit të Shqipërisë me Europën. Qeveria shqiptare është e angazhuar në këtë drejtim dhe vendet e Bashkimit Evropian dhe Komisioni e mbështesin. Ka shumë programe bashkëpunimi të cilat janë të destinuara të mbështesin drejtësinë, të mbështesin gjithashtu prokurorin e përgjithshëm, Policinë e Shtetit, sepse gjithë kjo është një tërësi e lidhur, por me lini të them se sado e madhe qoftë ndihma që mund t'ju japim, vendimet merren nga shqiptarët vetë. Pra mund të kemi të gjitha informacionet e mundshme, të kemi gjithë njohjen teorike të nevojshme, por duhet të kemi ligje të përshtatshme dhe që ato të zbatohen me vendosmëri nga vetë shqiptarët. Fundjava e kaluar ishte zgjedhjet në Parlamentin Evropian, një rezultat surprizë, jo vetëm për Bashkimin Evropian, por qoftë edhe për Francën. Fitoria e Frontit Kombëtar të Le Pen sigurisht që ka trazuar disi ujërat në Francë, por edhe në Europë. Kjo fitore dhe këto ndryshime, le të themi në kursin politik, do të ndikojnë në qëndrimin e Francës ndaj Shqipërisë për çështjen e statusit, por edhe për çështje të tjera madhore? Së pari me linjë të nënvizoj se fatkesisht nuk ishte një surprizë ky rezultati të dielës kaluar, e kishim parë se do vinte nëpërmjet sondazheve. Është diçka që lidhet me të kaluarën, nuk është hera e parë që qytetarët francezë shprehin dyshime ose një lloj frustrimi në raport me mënyrën se si funksionon Bashkimi Evropian. Të doja gjithashtu të nënvizoja se fatkesisht partitë euroseptike, biles edhe ato anti-europiane, fituan vota në Parlamentin Evropian dhe jo vetëm në Francë, por edhe në shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian. Natyrisht nga ana tjetër partitë tradicionale, do të thotë partitë pro-evropiane së bashku të gjitha fituan një shumicë e cila është shumë e gjerë në Parlamentin Evropian. Por megjithatë, dyshimet e cilat u shprehen nga opinioni publik në Francë ose në vendet e tjera të Bashkimit Evropian duhet absolutisht që të merren parasysh, sepse është domosdoshme që projekti evropian të rigjejë një konsensus sa më të gjerë në gjirin e popullsisë evropiane. Prandaj, Këshilli Evropian i jashtëzakonshëm i cili u mbaj të martën e kaluar trajtoi këtë temë, në veçanti presidenti i Republikës Franceze zoti François Hollande propozoi dhe duke marrë aprovimin e gjithë kolegëve të tij të Këshillit Evropian, propozoi që të tentohet të rivendosë theksin mbi disa projekte konkrete të cilat mund lejojnë të tregojnë se Evropa është efikase dhe shpejtë, se ajo mund të përqendrohet në prioritete pa qenë nevojshme të shpërndahet në një numër të madh çështjes dhe që këto prioritete duhet të kenë sot qëllim të japin shpresë të ekonomisë në Europë. Jemi faktikisht në një situatë paradoksale, do të thotë që Europa është në të nesëm në një suksesi të madh europian që ishte te kalimi i krizës së euros, ishte një krizë shumë e rëndë. Tani që euro është shpëtuar, integriteti i zonës euro është gjithashtu i shpëtuar. Por nga ana tjetër, Bashkimi Evropian është fuqia më e madhe ekonomike botërore, por është gjithashtu fuqia ekonomike që ka rritjen ekonomike më të ulët sot dhe ndoshta për vitet që do vinë. Pra, duhet të dalim nga ky paradoks, duhet të riorientojmë Europën drejt rritjes ekonomike dhe punësimit. Këtë mund ta bëjmë duke u përqendruar në disa tema që i përkasin të ardhmës, siç janë industritë, të mbështetura mbi teknologjitë e reja, energjia. Shohim gjithashtu që energjia ka një domethënie gjeostrategjike, duke parasysh çfarë ndodh në linjën e Europës në Ukrainë.
si dhe mbi mjedisin. Është e rëndësishme që Europa të jetë një hap përpara vendeve të zonave të tjera të botës në lidhje me çështjet e mjedisit. Ajo duhet të konfirmohet në këtë rrugë, gjithashtu nëpërmjet organizimit të saj ekonomik dhe industrial, pra të organizojmë atë që të quhet tranzicioni energjetik. Megjithatë, fitoria e Marine Le Pen edhe në zgjedhjet lokale të pak javëve më parë pati një rritje të ndjeshme, por edhe tashmë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ndikon në politikën e brendshme të Francës, e bën të ndryshojë politikat e saj presidenti Hollande, sepse mbrëm ministri i brendshëm francez ka deklaruar se nuk do të zbatohet më projekti për lejimin e emigrantëve nga Algjeria apo Maroku, emigrantëve jo të Bashkimit Evropian, që vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian, për të votuar, për të marrë pjesë në zgjedhje. Pra duket sikur ka filluar një lloj tërheqje për shkak se janë në rritje forcat e krahut të djathtë, le të themi, nuk po i quaj ekstremistë se janë ekstremistë. Presidenti i Republikës ka shprehur me vetë personalisht se cilat janë përfundimet që mund të nxirren nga kjo rritje e euroskepticizmit, që u shpreh nëpërmjet votës për Frontin Kombëtar, si edhe përmes një elementi shumë të rëndësishëm për ne që është abstenimi. Përfundimi i tij është se duhet të japim një përgjigje qytetarëve, gjithë qytetarëve evropian, gjithë qytetarëve francezë dhe evropian, duke riorientuar veprimtarinë e Europës mbi këto tema të cilat i përmend pak më parë dhe që janë tema konkrete, dhe mendoj se nëse Europa është e aftë të rifitojë të thjeshtësinë, vizibilitetin dhe efikasitetin e dukshëm në sy të qytetarëve, shumë shprehje nga të pakënjësive që janë shprehur do të zhduken vetvetiw. Dhe në këtë moment Europa do të ketë shumë besim në vetvete, do ketë një numër të madh problemesh për të cilat nuk do flitet më. Po përse përket çështjeve ndërkombëtare të Francës, cili do të vazhdojë të jetë kursi që Franca do të ketë përse përket marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe duhet të ndalem në një çështje të ndjeshme ku Franca ka pasur një rol shumë të rëndësishëm, siç është rrëmbimi i vajzave në Nigeri. Po, faktikisht është një çështje shumë e rëndësishme, po e cila duhet parë në një kontekst shumë të përgjithshëm. Me që flisni për vajzat e reja nigeriane, unë jam personalisht shumë e lumtur që shoqëria shqiptare u përgjigj me një herë dhe me spontaneitet, me angazhim, ndaj këtë ngjarje dramatike dhe skandaloze që ndodhi. Kjo tregon që shqiptarët janë të hapur për çfarë ndodh në botë, dhe se mbrojnë jashtë shtetit ashtu që mbrojnë në Shqipëri, pra barazim mes burrit dhe gruas, drejtën e gruas për të edukuar dhe rolin e gruas në shoqëri. Por në një mënyrë më të përgjithshme ka shumë tema të cilat ne na shqetësojnë. Janë çfarë po ndodh në Afrikë, pikërisht rritja e terrorizmit dhe pa stabilitetit në rripin saharian. Ju e dini që Franca është angazhuar ushtarakisht në Mali, në Afrikën Qendrore dhe në gjithë vendet e rajonit. Ajo dëshiron gjithashtu që edhe Europa të tregohet më solidare me Francën, nëse mund ta them këtë, pra të jetë më angazhuar në këtë rajon të botës, sepse janë probleme globale të cilat nuk kanë të bëjnë vetëm me Francën, por kanë të bëjnë me gjithë Evropën dhe me sigurinë. Nuk është vetëm pra politika jashtme, por është siguria e Europës. Ju keni shëtitur për vite gjatë karrierës suaj në shumë vendet e Europës, flisni 5 gjuhë të huaja. Si e shikoni sot në vitin 2014 Europën, edhe duke patur parasysh krizën në lindjet saj mes Ukrainës dhe Rusisë, problemet që ato vende atje kanë? Si e shikon Christine Moreau Europën sot? Flet më shumë frëngjisht Europa, është më e ndjeshme politika jashtme franceze në Europë, ka ndikim Franca, apo çdo gjë tashmë është gjermanizuar, le të themi, për shkak të asaj që konsiderohet sot kancelarja e hekurt Angela Merkel?
Unë jam ajo që kam qenë gjithmonë, një evropiane e bindur, sepse si që thatë edhe ju, kur studion historinë, kur punon si që kam bëron për më shumë se 30 vjetë në diplomacinë franceze dhe kur ke pasur mundësinë të vizitosh praktikisht të gjitha vendet evropiane, e vetme gjë që mund të thuash është se të jesh thellësisht i bindur në rëndësinë e këtij projekti, në rëndësinë historike të tij. Kam shumë besim, me gjithë vështirësitë e shumta që ndodhin. Kam shumë besim se projekti evropian do të fitojë dhe do t'i kapërcejë këto vështirësi. Me kusht natyrisht që të jemi të vazhdueshëm, të vazhdojmë, të jemi kurajozë dhe të mos neglizhojmë shprehjen e pakënaqësisë opinionit publik evropian. Për sa i përket bashkëpunimit me Gjermaninë, ajo është vazhdon të jetë, ka qenë gjithmonë shumë e rëndësishme. Unë e di që Gjermania është gjithashtu dakord me Francën mbi nevojën për t'i dhënë akoma më tepër karakter konkret projektit evropian. Gjitha gjërat për të cilat ju fola, pra flitet për gjërat më thelbësore, që t'i jepet vizibilitet, efikasitet, të riorientohet politika franceze drejt rritjes ekonomike dhe Gjermania është dakord në këtë pikpamje. Kur në Shqipëri përmendim Francën, mendja na shkon te kultura. Në kabinetin e qeverisë Rama, ministri i kulturës është një frankofone. Mendoni se kjo ndonjëherë në arritjen e një dinamizmi të ri në marrëdhëniet mes dy vendeve për sa i përket çështjeve të kulturës? Është shumë e rëndësishme faktikisht. Ministra e kulturës është afër kulturës franceze. Ajo është impresionuar nga mënyra se si në Francë administrohet politika kulturore dhe qeveria shqiptare ka dëshiruar që disa nga parimet që ne i praktikojmë në Francë të arrijë të praktikojnë në politikën kulturore shqiptare. Mendoj që është diçka edhe më gjerë se kaq, sepse ka shumë ministra të qeverisë të cilët flasin frëngjisht, kryeministri i pari. Kjo është gjithashtu një traditë që shumë e lashtë, që më vjetër në Shqipëri. Kemi pasur një kryeministër frankofon dhe shumë ministra që janë afër Francës. Kjo do të thotë, kjo shpreh realitetin e thellë të Shqipërisë, e cila është kulturalisht evropiane dhe që ka një lidhje kulturore, intelektuale shumë të thellë edhe me Francën. Jo vetëm pra çfarë quhet kultura në sens në kuptimin strikt pra shfaqjet kulturore artistike, por edhe për shembull shumë përgjegjës politik, shumë funksionar politik, udhëheqës politik ose persona që me rol të rëndësishëm në politikë kanë bërë studime në Francë. Cili është vendi që ju ka bërë më shumë përshtypje në Shqipëri, në qendrimin tuaj? Vous voulez que je fasse des jaloux? Mos doni që të bëj xheloz me përgjigjen time. Ta shohim. Si j'en cite un, il va y avoir des jaloux. Nëse do flas për një vend do ketë xheloz, të tjerë do bëjnë xheloz. Do ju përgjigjen në një mënyrë të përgjithshme. Ju keni një vend shumë të bukur, me zona që kanë një identitet të shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, në male, në veri për shembull, ose në jug, në breg të detit, ose pranë liçeneve, kudo është ndryshe. Por të gjitha rajonet, të gjitha zonat tuaja janë shumë të rrjedhse. Dhe pra duke aplikuar konkretisht çfarë po them, çfarë thash, numri i turistëve francezë që vinë në Shqipëri është në rritje të vazhdueshme, nëse shohim statistikat. Nga 2012 deri në 2013, ky numër është rritur me 10% dhe kjo është e mrekullueshme. Se formidable, thotë dhe kënga, dhe përgjigja ishte mjaft diplomatike e zonjës Moro. Merci beaucoup. Faleminderit që ishit me ne në studion e emisionit 7/5 në mëngjesin diplomatik të Spremtes dhe punë të mbarë. Faleminderit. Ishte emisioni 7/5 për ditën e sotme. Mos harroni, ne do të shihemi të hënën, po në 7/5 kalofshi një fundjavë sa më të mbarë. Mirupafshim.